Një avokat me malia ka shpëtuar bërëshërisë e Kalashnikovit një personi që si pas ti kishtë shkuar për ta ekzekutuar. Në gjari e rëndë është raportuar në orë dhe parat të mbrëmjes djeshme në fshatin Qesarat. Si pas që uftimit të policis, në këtë zonë ishte dhënë informacioni se ishte qëluar mna me armë zjari. Autori ishte identifikuar me emri Fatos Lamaj 21 vjetë që banuës në me malia i. fundit, për motive të dopta, ka qëluar me armë zjari tip pushk, në ajër, me qëllim ka nosin avokatit Andrea Zotaj, i cili ishte në shoqyrinë dhe, dhe dhe një personit tjetër me inicialit EZ34 vjetës, të dy të afërm me njëri tjetrin. Mëherë pas ngjarjes është bërë mundur dhe arrestimi i 41 vjeçarit Lamaj. Pretendimet e avokatit janë se ngjarja ishte menduar edhe më herët dhe ka lidhje me detyrën që ai kryen. Avokati Zotaj është shprehur se ngjarja ka qenë për shkak të detyrës pasi dy net më herët agresori ishte kapur nga policia dhe ishte mbajtur një ditë në paraburgim, duke liruar më pas për shkak të një konflikti me një të afërmin e tij. Pasi ka dalë i palënduar nga kjo ngjarje, avokati Zotaj ka denoncuar Në polici dhe më pas, grupi hetimor ka shkuar në vendin e njarës, ku ka gjetur gëzhojat e qitura nga arma e zjarit. Arma u gjetë nga shërbimet e policis dhe u sekuestrua në cilësin e provës materiale së bashku me disa fyshek. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë për veprimet të mëtejshme hetimore.